Ma bëra ashtu. Qysh ta bona? E unë brapa. Qysh ta bona? Do ta tregoj se ma bëra. Hajde. Sa No, no. Përse? Ja, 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 Kamerat Jo, ti u Dy kamera vetë, qërova. Kamerat janë. Unë këtu e ndjeva. E ti për ne më preke. Unë e menova që ti ki konflikte fizike. Qa shoqënia, be, qa shoqënia. Ti do me thonë që shtu Qa shoqënia. Ti mund që manipulatore. Ti mund Ti të me mund thonë që preka, po të pse? prek jona që shtu ti Jo. mua. Oj ti Beli e bëre me fuqi. E Po bëre ti me po fuqi. prekësh për me, për Benitës po E prekësh. bëre me fuqi pse? Për Benitës po prekësh. sot Nuk e di pse e kom një bindje që nuk jena shumë larg zarfit zi. Çka është interesant është që zarfi i zi kësaj here duket që do të vije nga femrat dhe jo nga meshkujt. Edhe pse edhe te meshkujt jam tu e prit një moment veç kur të kërset zarfi i zi, po mbetet mu pa, po më duket që femrat ma shpejt do të kanë me pru zarfin e zi. Çka po më duket është interesant është pse pi ndodh Albës, do më thonë, s'po them që Alba fajtore këtu, po pse pi ndodh Albës, i ndodhi me Bijen, tash me Benitën, mbetet mu pa, mbetet mu pa.